Si çdo vit, Helsinki është veshur me drita festive dhe dekorime elegante që japin qytetit një pamje të veçantë gjatë kësaj periudhe. Rrugët kryesore, sheshet dhe qendra tregtare janë ndriçuar me drita shumë ngjyreshe, duke krijuar një ambient të ngrohtë dhe festiv, pavarësisht ditëve të shkurtra të dimrit. Zbukurimet e fundvitit janë vendosur me shumë kujdes dhe stil, tipik për Helsinkin, thjeshtësi, elegancë dhe harmoni. Dritat reflektojnë bukur në ndërtesat e qytetit dhe e bëjnë shëtitjen edhe më të këndshme gjatë mbrëmjeve. Megjithatë, këtë vit ka një ndryshim të madh krahasuar me vitet e tjera. Edhe pse viti i ri po afrohet, në Helsinki ende nuk ka rënë bora, gjë që zakonisht ndodh shumë më herët. Zakonisht në këtë periudhë qyteti është i mbuluar me borë dhe krijon atë pamjen klasike dimrore që shumë njerëz e lidhin me Finlandën. Helsinki vazhdon të jetë i qetë, i rregull dhe shumë i bukur gjatë festave, duke ofruar një njësi paqeje dhe reflektimi në fund të vitit. Është një kohë ideale për shëtitje, për të shijuar qytetin dhe për të reflektuar mbi vitin që po lëm pas. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping, and I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm, and the fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so,